Ujeve? A e mirë? Që veç deshta pak me inqizu, me këshyrë qysh po duket. Tani t'inqizoj edhe tjera herë. Ai emision të mirë, ala që në diçka shka të ka nevojë. Që këshyre shvijem pak. Po, jo me kamerë dorës të inqizu. E tani t'inqizoj tjera dita. Këshyri veç qysh po ban njerë. Ta pak jashtë të qesëm. Bor. S'ki shka shka tjetër shka. S'po më s'po më lan. Qështu. Muj me inqizu sa dush. Edhe muj me t'i qu. Veç tash ta këshyri një herë qysh po bën. Me këtë se s'kom provu hala.